kam ngarësin të ftoj një këngëtare e cila rrëmbën skenën me paraqitjen dhe me zërin e saj. Vjen këngëtarja shkodrane Artela Brahimi. Edhe njëherë duke i përshëndetur dhe duke i uruar të gjithëve një vit sa më i madh në gjithë familjet tuaja, në Shkodër ashtu dhe në krejtë Shqiptarinë. E falenderoj edhe producentin për ftesën, Xhelal Alilit, faleminderit. Pak para se me vazhdu me programin, e kam një përshëndetje, një urim ditëlindje për Gzim Furra. Nga e bia, ashtu dhe kretë pranishmet, e përshëndesin një urojnë edhe 100 pranverat e lumë të ra, Zoti jetë e shnet. Shumë urime për ty, shumë urime për ty, shumë urime për Gzim Furra, shumë urime për ty. Edhe 100 vite. Faleminderit. Vazhdojmë me programin. Hajde, hajde, shko dhe Lucia. Oh,
Thank you.
knasi në dynja. Ju faleminderit, ju lumshin kon. E inshallah veç mira ju pjen viti i ri 2023. Faleminderit.